nuk është se e bëjnë punën ashtu siç kërkohet nga një organizatë jo qeveritare, sidomos në në mbrojtjen e grave. Sepse ne dimë dhe tashmë jemi të njohur me zhvillimet të cilat i bëjnë organizatat jo qeveritare në Kosovë, dhe vetëm rastet kur ndodhin të rëndat këtu, kur vijnë për shembull këtu vrasjet e fundit të cilat po ndodhin, dhunat të cilat bëhet ndaj grave apo vajzave në Kosovë, ato vetëm në këto raste reagojnë. Dhe kjo është fatkeqësi, sepse organizatat jo qeveritare janë për të mbrojtur gurat dhe për të ngritur zërin shumë më shumë në rast se qeveria apo institucionet e drejtësisë dhe ato të sigurisë nuk punojnë as shumë për të mbrojtur gratë. Dhe pastaj kur ndodhin vrasjet, të njëjtat po dalin në protesta, dhe unë mendoj që këto protesta janë të vënshme, sepse parandalimi i rasteve të tilla duhet të bëhet me kohë dhe në momentet më reale, kur gratë apo vajzat shkojnë i paraqesin rastet e tyre, qoftë në organizatat jo qeveritare apo në qendrat për punë sociale, kur ne e dimë se para dy ditësh vrasja ndodhi në brenda një institucioni publik shtetëror, siç është pra qendra për punë sociale në Ferizaj. Ajo çfarë më ka shqetësuar më së shumti është sepse unë edhe më herët, edhe si gazetar, por edhe personalisht kam ngritur shqetësimet se qendrat për punë sociale janë neglizhenca më e madhe ndaj grave të cilat shkojnë dhe i dorëzojnë apo japin ato detajet e para kur ballafaqohen me dhun apo diçka të tillë nga bashkëshortet e tyre, sepse është numri në rritje shumë i madh i këtyre rasteve, dhe çfarë vlen të theksohet është se gratë në shumicën e rasteve bashkëshortet e tyre i kanë qoftë të inkriminuar në vepra penale kriminale apo qoftë edhe të atyre që janë konsumues të substancave narkotike, dhe njëtat vazhdimisht qëndrojnë pranë këtyre burrave apo personave të cilët pra mund të jenë kryerësit e këtyre veprave penale, të cilët pastaj po përfundojnë me fatalitet dhe pasojat për vartin gratë, të cilat ndonë se për ishqojnë rastet edhe në polici, por trajtimi i këtyre rasteve po ka neglizhencë kohëve të fundit. Po, Venar, lutem diçka shkurtimisht. E ndjera kishte kërkuar urdhër mbrojtje, duke qenë se bashkëshorti, siç e the, ishte dënuar më parë për dhunë në familje. Në fakt nuk është se ka kërkuar urdhër mbrojtje nga institucionet relevante e njëjta, sepse siç e thash edhe më herët, ka gratë të cilat për ta mbajtur fshehur dhunuesin apo bashkëshortin e tyre i cili mund të kryej këto vepra penale, nuk po i të bojnë në institucionet përgjegjëse rastet dhe për që